Vetëm një ditë përpara ndërimit të viteve, në portin e Vlorës duket se lëvizja e pasagjerëve ka ndryshuar me vitin që lan pas. Vetëm për muajin dhjetor në portin e Vlorës kanë hyrë 5000 pasagjerë, krahasuar me vitin 2020, në të cilën hyn vetëm 2000 prej tyre. Në portin e Vlorës funksionon vetëm linja e tragjedit Vlorë-Brindisi, ndonse edhe 2021-shi është vit pandemie, lëvizjet mes shteteve kanë qenë më të liberalizuara, pavarësisht kushteve që duhet të plotësonin udhëtarët. Për shkak të pandemisë, lëvizjet kanë qenë më të pakta se herët e kaluara, sepse festa e vitit të ri, siç ka qenë tradicionale për shqiptarët, është festa më e madhe për të cilën festohet nga të gjithë llojet e besimeve. Skëndaj të kësa bën krahasimin me vitet e shkuara, thot se lëvizjet e këti viti konsiderohen të mira dhe shtonë se janë reflektimi lecimit të masave, sidomos gjatë muajve të verës. Fluksi ka qenë goxha, por shumë po të agresojmë me vitin e kaluar, ne jemi dy fish, pa marë se ka qenë në pandemi edhe vjetë, po si vjetë ka qenë qik lëvizja pak më e lirë se sa vjetë. Nërsa po të agresojmë me 2019, për shumë, që ose daljet si vjetë janë 1700, po themi 2000 në vërsi, në 2019 në ishin 5000 e mbi 5000 veta daljet, do të thotë që më pak se 20% në viti normal. Ndërsa hyrjet për sëri janë po kështu, në që ose në 2019 në kemi pasur rrëth 14000 hyrje në djetor, si vjetë janë rrëth 5000 hyrje, do të dhe një treta. Deri më 31 janar, rregullat në fuqi parashikojnë se personave që u nevojitet u thënë drejt Italisë për nevoja pune, urgjence, motive shëndetësore, motive studimi apo kthim në vend banim, duhet të paraqesin një test molekular ose antigjenik negativ për COVID-19 i kryer brenda 72 orëve para hyrjes në Itali. Vetë karantinim 10 ditor sapo të ketë hyrë në Itali, si dhe kryerjen e një tamponi tjetër në përfundim të periudhës 10 ditore.